Oj nuse. Shuj, mos ta ni zonin. Shuj, mos ta merr vesh jena. Çu. Çu bre gru se po na thirr nana. Ora 12. Agim. Agim a jeni çu me nanën? Hajde me nanën, hajde se marre pi kojshive me na ardhë najkush vesin ku është nusja. Mos ban za, more vesh. Çu moj ma se po të presin, 100 punë i ki. Po edhe po, unë mu çu, e di shka ka kështë të bo këto. Po ti nuse ma je para me, dush mu çu mos më këshir mu. Agim, o Agim, Agim hajde mo me nanën, hajde. Edhe ne ta bën gati bukën nusja, hajde se dush me dalë në fushë. Po, nan po, qe tash po çona. Shko be shko ti bëne bukën E vallaj unë po kthehna në krah tjetër e pja Vazhdoj gjumin se E more zot, more zot E, haj me të Edhe nusja le të çohet. E goja t'u thaftë ja rebbil alemin ha. A mos deshte me na zonë terri hala këto në sobë. Çu hec. Shko banja bukën. Bile edhe çajin banja. Edhe kshyr çajin qit ma mue e ma mos t'u ftofët. Çu. Po more po, qysh jo. Qikash di me thonë? A je çu oj gru? Mm. Krejt punët i ki gati. A i lajte dhentë? Po, po, krejt. Valla, Me të kallzu drejt, sot, mu më pas lanë, tanë ditën kisha flejt, a, edhe qysh kana kjo koha. Edhe çajin e ki gati, veç shka të ftofet me lanë ma shumë. Qysh more? Qysh çaji është ka m'ftofet? Njëqind herë të kom thonë se e du çajin e nxehtë. Po nxehtë ta bona oj gru, po te sa u çove, ai u ftof. Ani shka se u ftofën? Shko bënma një tjetër? Edhe, këshyr, a ka bukë najsen me hangër? Ja, gru, mos e tepro tash, edhe bukën me ta, çajin ta kom ba gati, shko pije, mos të ftofet ma shumë. Edhe bukën bane ti, se marre pi prindve, sha u martova unë po. Hmm. Pse? Helbete, unë mos u martova për prindët e tu. Martova me ty, hec. Hec, shko bënma çajin edhe bukën. Hec. Si dush, banja ti bukën. Si mos, le të rrinë unë, punë e madhe, që. Ani be gru, ani, hajt se, po shkoj unë e pja bëj gati. Ta nanet menojnë kishe e teke, bo, haj me det, haj. Ani, le ta menojnë ata atë këtë mirën. Po, a ja çoj unë bukën, a jo, ta shofmi. Hec, hec shko bënma çajin. Prej një shpati t'i lëshova syte kur o t'i pash o rruzat në fyte. Kur o t'i pash o rruzat në fyt o kejt prej menës o djalë je habite po A mujte m'u çu o vlla dhe po të kënohet bile. Valla vlla me m'pas lanë sot tanë ditën kisha flet o far gjumi o zot. Po, po qysh jo o vlla, pse jo, po qysh s'kishe flejt. Me gru tonë aty, nxet, ohoho, mirë, i lumi ti për veti. Po neve që na pret nami punëve, kurgja, a? Hajt be vlla se ka, ka kohë edhe për punë, mos u ban marak. He more vlla, Po t'i ka pi sorra met. Ej, 12 sahati, ti hala në gjumë. Vlla, mos fol qashtu, se hala je i pamartu. Kur të martohesh e sheh edhe vet. Ki mu kanë n'lëkurën tem. Po mirë be vlla, po çka po do me thonë me këto që s'jam i martum? E, kur të martohesh edhe ti si unë, e nëse sheh lezetin e kësaj dynjaje, more vlla. Qështu si te a? Me të ngre gruja pej hune a? Po i vallahi bre vlla, rri pa martu e qështu si ti ty be s'martona. Po, po, e shomi, kur t'vjen dita edhe ty mu martu, e shomi kujt p'ja knon kongën. Qyre vlla ça po them. 5 mëngjesit, kur të bëhet ora 5 i mëngjesit, gruaja jem ka me m'nejt te kryt. Maje men ça po them, te kryt ka me m'nejt. Une, ma të mirin gjumë, tu kërhat bile. Ani vlla, ani, edhe unë qështu kur isha si ti pa martu, qështu menojsha, po tash po ndryshojnë senet o vlla. Vend dillit po bje shi. Ani bre vlla, ani. Veç pasha zotin, maje men. S'ka me të hec kulli mi ju qështu. Prej një shpati t'i lëshova syte kur t'i pash O rruzat në fyte Kur t'i pash o rruzat në fyte Krejt prej mendjes More jam habite Agron! O Agron! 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 Fol oj nonë! O djali jem, a po shkon me nonë deri te, te, te arat me shku me ma ma mledh naj patligjana naj spec me nanën me ma pru se s'kam kurgjo te shpia. Po qysh bre nonë gjithë mu po më thu? Po ku është Agimi? Po thirre Agimin oj nonë. Ah, bre bir, Agimi, Agimi. Agimit, a? Agimit m'i thonë gjithë ditën me nejtë në sobë, m'u mshel me grun e vet, që qatëherë më kish ngu. E për punë tjera hiç s'e ka gajle. Le bre, me, me pas dit që ndrron qështu mu djali, hiç s'e kisha martu. A po shkon? Vallai bre nonë, ngom ça po të them. Ka me ardhë koha kur të martona une. Kini me pa, me sabah kini mi pas te kryt, me çaj, me ujë, me tomël, me krejt. Ishalla, o djali jem, ishalla. Qështu thojke edhe aj para se m'u martu. Qështu ka thonë, po, hajt djali jem, nejse, hajt shko. Shko be bir, hajt. Mule, shko mledhmi qato patligjona, hajt djali jem, hajt birmi. Valla bre nonë, edhe ti i gjun ka një herë me atë gojë do fjalë e do kungja, Zot bëne hajr. Po, hajt se po shkoj unë pra. Hajt më. E, more sot. Ja, rrushe, mori, rrushe, rrushe n'kalit të bardhe, o vjen jarani ty me të marre, hajde, hajde. Ka ke o djali babës? Po kjo s'dim bash, jo babë. Nona më tha me shku në speca në patligjon se nuk ka kurgjë hiç. Po ty be speca pas na harru, e veç patligjon e gjeta. Ka çu nona me marrë speca e patligjone, m'u ki kthy me një patligjon n'dorë. E, more djali babës. Hani mirë, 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 mirë ke bo, po. Agimi është dash me marrë me këtë punë, jo ti. Agimi? Agimi po lodhet shumë, o babë. Po? Po, po lodhet, babë. Po flen shumë. Edhe kur po çohet tani po pushon. Po? Ja, vëllai, kjo lodhësi e madhe është. Qartë, qartë. Edhe çajin po do të m'ja bo grus. Po. Bukën. Po, po. Muhabet. Po. Vëllai, lodhësi e madhe kjo. Po. Jo, po, po. Qartë. Le bre babës, le pash zotin se. Po ne këtë bre kemi pas gra, kemi gra, po. Kështu s'kemi ba bre. Ama se ndryshon njeri që ka shumë s'ma ka marrë mendja. Valla, s'mu, babë, s'ma ka marrë mendja, bash që ndryshon qështu? Ai babas mos më kthe ti si knus. Mos më kthe. E kohës nuk i dihet. Nesër edhe ti martohesh e edhe ai bën këtë kështu edhe vllai jot. Ama këshyre, të flet hala. Po. Vallai bre bab. Nga ça po të kallzoj. Qajo nusja jem? Kurrë nuk kom me guxu me m'zonë gjumi, Edhe qe besa e Zotit more babë. Bën vakia edhe knusin ka me çu prej gjumit. A po, a? Ruje babës. Se përveç knusit, mos po vjen koha edhe pulet me i çu. Nuk i dihet. Hac. Shko çoje qatë patlixhan që e ke marrë, çoje nanës atje. Ani, baba, ani. Ec. A u çove nuse? Valla u çova dhe çka koka kjo ditë. Sot mu më pas lanë tanë ditën kisha flejt. Sytë më s'un jam tu çelë. Shyqyr që ma qiti qat çaj djali jot. Se vallahi hala kisha flejt. Ti as pate tjetër punë po me ardhë te dera aty tak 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 tak. Qysh mori tak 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 edhe pse po ma prish gjumin a? Oj çik, a je mori ti normal? A je ti taman? Jo. As me sheh satin 12 të boa? Ani hala thot pse po ma prish gjumin, a? Uf, shka ka O, kuno, shka s'po nika njeri këty bistikfare, stekfurullah. Që kjo koha ka në sot fill gjumë. O, zë shyqyr qaj djali jot që ma qiti një çaj, se vallahi as sytë s'un jam tu çelë ti shka. Kërrop, kërrop mu kanë mshel. Kush ta boni çaj? Burri jem djali yt, pse, shka? Jo, të bistikfare, stekfurullah, shka s'po nika njeri, të bistikfare, stekfurullah. Vend që mu qu nanës e babës e me ja bo gati çajin, ku, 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 ku. Ai shkojnë, ja bën nusës çajin, ku, ku, të bistikfare. Helbet se mos po të prishet dita nashta. Shka ki, më i shka ki? Po më ka nuse dukat. Dukat, a? E lumt na, atë lumt, shka kena marrë, shka kena shti në shpi, ku, ku nona jeme, u knaqëm krejt, u knaqëm, u knaqëm, u lumt na, s'ka si na, na ke knaq krejt. Nusja po na bën gati çajin, po na bën gati bukën, në sahati 12 çohet, E vallahi bash qashtu zgate zot zgate fill jam tu knaq. Jo vallahi s'jam tu e pa zoti me ta zgat qështu. Knaq knaq s'ka si ti hajde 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 çu qatje çu shko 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 bon naj punë hajt kap diçka me dorë hajt mos bofsh kurgjo kape bile derën livrite livrit pagës. Sa për derën po ta lo ty. E unë, po çona e po dal pak ka oborri. Edhe në kështu. Hanëm shah. Shka the ti, dera është e jemja. Uh Ti, a more vesh, ti ke ardhë në derën tonë këtu. Po, Edhe shka niva une, hanëm shah mu më the? Po jemnin hanëm shah. Se shka jam tu thonë unë ty, ja? Ngom ti mu këtu shumë mirë. Ti ndash me më thirrë, ndash edhe ato, ndash me më thirrë, nonë munësh me më thirrë. Se ndryshe, hanëmsha, une nuk jam për ty. A more vesh? Shka ki Mos, bja? mos, mos mi, mos mi këce nervat, po të thëmë, mos më prish, se më prishe hanëmsha s'jam për ty une. A more vesh? Se më boll emnin e mirë e ki. Kush e ka emnin Hanëm shah. Kuku. Ani kush e ka emnin Hanëm shah. Dola ka oborri. Del mori, dojl mori, del se na tranove do me na lujt men të kres krejt. Kuku, shka na qiti more zoti kështu, të bistikfare, stekfurullah, shka më pruni more zoti, shka më provoj zoti me këtë, me këtë, me këtë të flliqt. Me këtë pise. Hajt se ki me pa ti. Hajt se e shofim. Se kush jam une. Ja une, ja kjo në këtë shpi. Allah, një më sot. Hajt se ta kallzoj qefin. Ua, kunat! A u lodhe mër kunat? Po jo, jo, nuk u lodha. Ah, që po shkojmë punë të shpis? Po i mirë be, këto janë punë të shpis, këto janë punë për burra. Edhe u munova mos me kërsit, bile, dhe i kanë 12, qashtu. Mos me ta prish gjumin ty edhe. Ati vllaut tem. Vallaj mirë e kije, deri kanë 12 që ashtu në mos gabo me bo zhurmë, se vallaj po na i prish gjumin. E mas 12-ve, mos u nal hiç, krisja sa të munësh. Ani bre kunat, ani. Qysh të thush ti? Po, ngom edhe diçka, se ati vllaut tem pak ja ka pi sorra met. Prej nesër. He? A ja ka nis knusi me knu? Po? E marr knusin. E marr edhe tupanin. Mhm. Edhe ka me ardhë me sabah te dera juv. Se bile vallaj kishi pas gjumin e ron bre. Mër kunat, mër kunat. me qatë tupan, munësh me çu veç vllaun tanë. Se me kap ti naj ritëm, e din kështu ne, ban vaki edhe mas orës 4 nuk muj mu çue. Isha shkri tu flejt ty be. O hajt Allahile, hajt hin mrana se dole s'dole, u çove s'u çove, o pasha zotin, haj njeri pe teje ty be nuk sheh. He, mëre. Hajt, hajt. Kena me pa ti kur të vjen ajo e jotja, a ka mu çua me knusin, a me tupanin, a me shka ka mu çue. Asoj temës a? Jo tupanit. Hmm. Po kam i hi qytek që s'i bjen men as mu çu bile. E, mër kunat, mër kunat. Këshyrë se ajo e jotja, mos po ta ndron muzikën, e mos po ta lyp naj muzikë ma të hareshme. Hajt, hajt. Hajt mos më tjerr muhabet. Hin mrana lem të punoj Allahile. O kunat, a më hape që ki qeni? Ty ja, po as qet nuk të hajnë. Hajt hin mrana. Të bre. O kunat, o kunat, o të më këshyrë qeni. O nuk të këshyrë ty qeni, jo, hiç mos tanin. Hajt, shko, hin mrana. Hec, be, hec. Hec, be, hec, largo. Thirre Agimin, se është flejt. Ai vjen të pshton pej qenit. O vlla, Qa Qa bre? kjo vlla, zani po të nijet mes katunit. Qa kjo zhurmë kështu? O vlla jam ajo gruja jote. Po lyp tupan me çu prej gjumit. E se di çfarë tupani. Qysh një tupan? O vlla. Ajo gruja jote tha me marrë një tupan para orës 12 e me shku atje te dera se demek më më çu prej gjumit se s'ka kush që më çu prej gjumit mu. Për një me, a? Po vëlla po. Bile more vëlla tha, kqyre tha çfarë muzike po ma bën tha me tupan se mu në gjumi tha hala me vazhdu. Valla vlla, mirë pas ka thonë gruja, se problem pe kemi mu çu valla. Ata kry për në me të lyp më ta bo tupan, se këta kry veç për berber e ki. Edhe jo tupan. Po ju hi shkop të dyve, që edhe tani ju kallzoj që a çunin në sabah ju. Ej, vlla edhe ti, po njeri një herë martohet be. Hajt, se kalon edhe kjo, e shkurtomi orarin e gjumit. Tjetrën herë, 11 ku mu çu. Kqyre sa mirë e paske menu. Në 12 nuk po u çojshi, e pas një menu një orë ma herët mu çu. Edhe, a di çka? Hec bre te qajo gruja jote e mos më sillkni nëpër kam. Hajt, shko te gruja jote. Po, mëre, po, unë shkoj. Hajt. Gru. Kështu nuk shkon më. Jo, valla nuk shkon hiç, hiç nuk shkon. Duhet me ja bo naj çare kësaj nusës. Duhet me bo diçka. Mare nusës, po se po, po. Shka me i ba nusës tjetër. Cilës nuse? Qysh cilës nuse? Po di nuse, mara i kena në shpi na? A për Agimin e ki fjalën, a? Jo për mu, po për Agimin. Pa, njëse të veta veç. Vallaj, du të me bo diçka, për këti tjetrit du të me ja gjetë një nuse, pra. Po, po, s'ki faj, vallaj. Veç edhe këti tjetrit me ja gjetën, dy nuse në shpi, edhe unë e ti dorë për dorë edhe me hupi kësaj shpije. Me të me në qitë krejt. Jo, burr, jo, se nashta kjo punon, a e din, e kësaj të parës I hin inati edhe ja nis me punu. E Agroni është shumë ma i sertë se Agimi. Mm, po. Ja. Edhe Agimi, mm. para se m'u martu, vesh të nalë si qeni. Si u martu, tëp, vesh të ronë të poshtë. Po, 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 po. Valla bash ko me dalë nëpër katun, edhe me ja gjetë një nuse Agronit, ha? Se nuk o tu shku kështu, kurqysh nuk po na shkon, jo, bre. Ja, me pas dikush me ta qitë një gojë buke me të bo pak hizmete. Se si kjo, kjo që çohet në dymdheta, krejt hazër o tu prit. Krejt hazër. S'po shkon ma, jo. Në ne edhe ki po. Mm. Krejt kanune, krejt saltanate. Ko, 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 ko. A ne kush kanune? Ko, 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 ko. Që ka i lazit. Kanuni edhe i lazi. E more zot, o ka gjetë botë këto se. E timi pishkon qysh po ka qef ajo. Se në me kish bon kështu. E jo vallahi, ha, që po të bëj be që s'ka mi shku tymi qashtu drejt qysh don ajo. Se ka ilaç edhe për ta, ja gjojmë, që mos u mërzit. Oh. Uh, e ndreqe more qatë ven? Cilin ven, oj gru? Venin për me këcy, qysh cilin ven? Për me ra me flejt, më ka ardh gjumi. Ja, valla gru, hala s'e kom ndreq, po para se me ndreq venin, deshta me fol ni muhabet me ty. Muhabet? Çfarë muhabeti more? Me këta prindët tonë, mos na be gru pak si tepër, asnjëherë mos me ja shtri dorën. Sot janë e nesër nuk janë, Janë n'moshë, vdesin. Unë prind i kam. Kush more në moshë? Çka je ka fol? Sa të janë gjallë t'ja bomi naj hyzmet, oj gru. Hajt o burrë, se as era degë sot ju ardhë. Edhe, kjo nana jote është e fort sa që edhe qët babën tan ka me hangër. Bile bile, Kshyr edhe mu martu apet. Bile edhe atë tjetrin pa vaki e shtin n'dhe. Po vallaj edhe ky baba jot nuk ka në moshë. Ba vaki edhe ky baba jot lyp naj gru tjetër. E more zot, more zot. Hajt shkoj ta ndreqi qat ven, se ty kjo gojë kurrë s'të nalet. Kurrë s'ka me të nalë. Ti shko ndreqe venin, Edhe ka me shku edhe unë me ra. E goja mu, kurrë s'ka mu mu nalë. A more vesht? E, more zot, more zot. Ku më zezoj zoti me ty. Shka thave? A mu duka mos fole naj sen? Jo, jo, thash lumi unë e çfarë grue, se po shkoj pi ndreqi qato vene. Ai, të që së mushën me, që zotin, po. Puh, ti e prishti. Ka je nisë, o babë? Men me lip. Hm, qysh me lip men, o babë? Çfarë men, bre? Shka të bëjnë shpi? Veç kulmin e këshirë të nalë. Nana jote tu flet. Vllavi tu flet. Gruja vet tu flet. Buk s'ka, çaj s'ka, ujë s'ka. Shka të baj? Edhe vlla jot të ka një dërhat me të grrr, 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 gjithë ditën. Aj tash ma mirë po dal t'hupi. Mos jo prishi gjumin, në flenë rahat. Kush e kalli zjarmin, o babë? Zjarmin kush e kalli, a? Po u çu në pesë sabahit ajo gruja vllavit, edhe tha ta kalli, tha se vjerri, tha ftoft po n'erdh, tha. Kush ka me kallë? Unë e kalla. Gjona, thash, po, po n'ardh, ne, ne ta kenë zëtë mrena ke. Nuk po të lo bre vetë. Bile e ndrojmë naj llaf, po ai vlla jem. Po nashta mushet men dikur bre babë. I ri hala. Po babës, po, po. Po, mos u bon si tepër e, po ju zgatë shumë kjo qetësi. Babë, nashta nuk është reni bre, po doshta me të kallzu diçka. Shka është? Me ja nis mu interesu. Shka mu interesu? Po, me ja nis mu interesu po naj çikë, o babë. Edhe pse pa izën tane, po sa jeni bile në kam, sa do pak, ja vja bile dorën e ja ushtron një copë bukë, do ujë ja qet. Po bre babës, po, po, po. Edhe Agimi thojke qështu. Po, pse jeni në kam të juve ti edhe nana të martona, E, ja ushtrin, ajo gruja vetë dorën e jep një copë bukë, ja ma qe ku e ki vllavin të fletë. Po. Po hajt o babë, hajt se, po unë nuk jem si Agimi. Edhe, dita e mirë, shihet me sabah, o babë, e gruja jem, Me bo si gruja Agimit, prej qasoj dere hen, prej asoj tjetrës del. Ani babës, ani, ani. Veç, kadal, mos u ngut, se edhe nana jote ma çeli këtë muhabet. Po do dalë unë, të interesohna, të vesna për katone, edhe nana jote vete. Po ngoje babën. Mos shpejtoni. Kadal, kadal. Hajde, hajde, hajde. Hajde. Uh, shka pas na flejt sot, a, va, va, va. Ku shaknosh mu më pas lon hala. Hmm. A mujte m'u çu nuse? Valla u çova, kadal dale. Bile, Agimi më tha, flaj po. Hajt u çova, që ti kadal, kadal, po, u, si se kokësha t'i qelë, diçka bëj. Ani, hanëm sha, a ki bo naj çaj të nxehtë, taze. Që shka po të tham unë ty, mos më thuj të thash, hanëm sha. Unë jam si nëna jote, apo merr vesh ti. Kush more si nona jeme? Po ti nuk je nona jeme. Ti je nona e burrit tem hanëm sha. Që shka po të tham? Gati është çaj, që ku e ki atje, shko kape qite, vetë. Po, masi e ki bo çajin, Çoje deri në fund. Qit ma një çaj nxehtë, e kënaqna të pi qëto hanëm sha. Ku ku do me mi lujt mend kjo të istigfar, estagfirullah. More, a të thash një herë? Shka moj? Jo, mo, hiç nuk po të thëmë, këqyre, shka po të thëmë unë ty. Për pa ja gjetë djalit tem, një tjetër, ty be s'kom me lonë. Kujna muj me ja gjetë Agronit a? Kqyre more se po ju del ma e sertë se une, edhe tani, edhe ti, edhe burri jot, rrini mas dere, bile, bile edhe me një kom. Jo Agronit me gjetë nuse, Po Agimit, Agimit po thom, tjetër. Kujt moj Agimit, kqyre më ka. Agimi nuk um ndrron me kurgjo, më ka si hyri. Po, valla, s'ka si ti, dukat në këtë vend, s'ka. Po, pra. Ja, ja. Ja, duhet me, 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 me ta pru një, një ortake, Nashta helbet, mos po ndrron. E nashta, helbet, nashta edhe ta shohim hajrin qatëherë. Veç ortakja t'i bjen men ty. Kujt bio? Agimit? Agimit burrit tem me gjetën tjetër a? Ngo çka po të tham, hanëm sha. 500 me ja gjetë Agimit, nuk um ndrron me asnjë. Hajtë se po shkoj që po ta bi çajin edhe masanena Ti ishalla mos e pifsh kurrë, ha? Që, që tu ma ke pru shpirtin, ma ke lodhë shpirtin. Ani, ani, ani. Shko, shko, shko qitma çajin se vallaj prej durve tua, o ti nuk e din, o më kënaq. Më kënaq, oj hanëm, oj hanëm sha. Hajt, hajt, ti heq mos e baj gajle se qiton, qityne durve të mija ki me ja pa hajrin frik, unë po të kallzoj. Shko, shko qitma një çaj, me dy lugë sheqer. Çka keni bre? Po mrena punime, po pse pa bërtitni? Po lebe shejtanin e thej qafën. Qysh more me lonë me thy qafën? Qysh ka po të thom? Pasha zotin, pa ja thy unë qafën ty be me lonë. Ha? Pse bre çka u bo? Qysh ka u bo? Qysh ka u bo? N'ven që mu çu nusja në sabah e me na bo çajin, hala vet. A e keni bo çajin hazër? Qysh bre kush tha ashtu? Qysh more kush tha nusja, kush ka me thonë tjetër? Me ja bo gati, me ja çu, edhe plus, E ka zanat, a e din, e këqyr, a i kum qitë boll sheqer, a s'i kum këqyr, e veç me t'i lujt mend, s'e di, nuk e di. E, more zot, more zot. Po hajt se qatë çaj pelim ka me ja ba deri sa të mushet men. Nuk e di, nuk e di, nuk e di, shka me thonë s'e di. Kum pa gra të halitshme, të lazdrume, po kjo, si që kjo, kurrë s'kum pa deri në ditë sotit. Pasha zotin, jo. Po, a? Ja. A i drejtën me thonë edhe ti në fillim kur u pate martu pak qështu i ki pas do zanate, do huje të këqija, do saltanat, ama e dikur me vjet edhe vesht edhe hun të ranë të poshtë. Hajt, hajt, boll më, boll më qëtashti, hajt, mos, mos, mos u kthe qëtashti, ka, shka kemi shku, shka kemi kalu, pash zotin. Po unë e duhet gjithqysh me ja bo qarën. Kësajna. Çfarë qare, Qysh çfarë qare duhet, pasha zotin, kom me dalë nëpër katun me këqyrë naj nuse për Agron. Se kam qare. Çfarë nuse, moj? Tjetër mi gjeta? He, zot, e zot. Mëre Agronit jam tu të thonë. Agronit? Po Agronit. Ah, tu menu se Agimi do me gjetë qeta. Jo, mëre Agronit, po duhet me ja bo qaren kësaj në dhe me... Edhe mu bje ma naj çaj dhe shka, mos e më zgatë më habet shumë, se nuk ja pash zotin, hec. A një këma, ko, kush ka mu ka bo? Ko, ku këto s'un pe duroj hiq? O vlla, pa mujtë mu qua, e bone një sy gjëma. A ishe lodhë tu flejt. Valloj be vlla, koxha isha lodhë. Po vëllojnë, s'ki faj. Se njeri lodhet edhe tu flejt. Po, a di çka? Hajde se babushi tha me dal mal për do dru se a jetu e po, veç të dy druna i kam. Në mal? Prit vlla, veç shkoj ta ves gruan, a i vy naj sen edhe po vi. Ngam çka po të them? Unë jam ma i vogël se ti, edhe me bo, me marr qit stupc, para meje shkon mal. Pe ves glun, pe ves glun. Mos bërtit, se unë jam ma i madh se ti. E tash, që je ma i madh, mo mi, mi kry me mu sill, a? Edhe ngo, se fola me babushin. Çka fole me babushin? Qysh çka? Ma ta gjet edhe një nuse ty. Jo vlla se me këto sha e kam u knaqa, s'um vyn tjetër. Po a? Po, na me babën menu me ta gjet edhe një që mu knaq kështë edhe ma shumë. Thuj babushit faleminderit shumë, se e kam një boll mirë, s'po du tjetër. E, po më zotë ishe kam bre. Ti a bash menove që për në me për ty me ta gjet një nuse, a? Edhe, tamon, mi dal flaka kësaj shpije. Hej, po për mu, për mu, thash fola me babushin. Shka fole për ty, e? O, une, une. Une me gjet një nuse mu martu. A, bash mirë vallaj. Dy vllazni, dy nuse, knaqmi. Se fa bomi. Knaqmi? Po ngoj bre ça po të them. O, me m'dal, që e nusja jem, sikur e jotja. O, pasha zotin, kryt si t'knusit ja këputi. Ani vlla, ti njëherë martov, e ta këshyrmi a pja hek ti kryt asaj, a ajo kryt po ta hek ty. Veç mos i harro qëto llafe çka ke thonë. Shpejt shko merre motorrin! Shka bone be sot? Vallai shkum tej në mal me Agronin. A po? Po është lumin zot. A s'tu kujtu bre një lule mu ma prue. Hm? Jo be gru, dru pruna. Dru? Kujna ve ti dru? O dru më nxej, më nxej jo për tjetër sen. Unë e menova se je tu thonë dru mu më dhonë. Ngo çka po të tham. O, pasha një zot! Në vend, bre, në vend të lo! E di shka në vend të lo? Ani be gru, ani, mos i jep zor, rrugës folëm me Agronin për m'ia gjetë një nuse. Çfarë nuse, mëre? Tja, për një me po dojshe sot me hangër dru, a? O jo për mu, për Agronin moj çka je tu u nxe kështu kaq shpejt. Ah, për Agronin, unë tu kujtu se për ty se qajo nëna jote m'i sillke do muhabete, jo më m'pru ortake, jo natan, jo këtë Tan po masi koka për Agronin ani se zoti o i madh ja qoft zoti asoj një ortake hm Qysh moj gru, nana e me gjet tjetër a? O baba jot, jo nana jote. A je tu marrë vesh? E qajo, qajo nëna jote, le të mësohet me ortake. Hë. Po, zotin lej këto muhabete, Agronin po doj me martua dhe u kry kjo punë. Po, hajde koft. Nashti i qëllon naj nuse që i çohet para se me knu knusi. Se ai vllavi jot ja bëjke, Vi une me daulle ja fqes gjumin para se me knu knusi. E si t'i qëllon naj nuse e mirë, s'ka nevojë mi ra daulleve, veç me gabu e mi qëllu naj nja e prapt e keqe që flen, mos u qofsha unë, pin 4 sabah mi marr daullet edhe me ba bam e bam e bam e bam e bam, mi tranu. Hajt be gru se nashta qëllon naj nja e mirë qështu si ti, që nuk je e sert edhe e mirë që je, e ishalla e çon e mirë. Jo de jo, unë e sert nuk jam, po vallaj gjumin e kam marak, shumë, po s'kam çka me bo e, iha, veç ta shohmi qat vllavin tan një herë, Se valla ju ka ça gërmazi sa s'bahet. E shohmi se qysh a. Hm. Çka bo në kunat? A u lodhe? Jo, jo. Qysh ka lut për dru? Dru? Po dhe? Çfarë dru? Qysh mëre çfarë dru? A ketë mëre për dru? A, po, po. Ke me marrë dru, po. He? S'e kisha di që e kisha pos drunin me veti. Qysh mëre drunin me veti? Jo dru, po pe aty drujve t'vyshk që për sembrës të vynë. E vendosëm me marrë dru në mal. Edhe për me djeg, edhe për dajak. Pse? Ka njeri tu dash me rrej. Kujt mëre doni mi dhonë dajak? Po, mi dhonë dajak samarit, e me marrë vesh magari. Vallai, drejt po të kallzoj, sen s'të mora vesh ka dashte me thonë. Po i kunat, po qaq be trunin e ronë e ki, që nashta mas një një jave, të bjen men, po a di çka, apo më ngon mu? Hmm. Hin mrana, se po të sheh najkush e po të merr mësysh. Allah hili, hajt hin mrana. Allah, qaq e bukur që jam, ka shanse dhe mësysh të marrin. Mirë e ki, mirë, mirë e ki. A nuse, shka e pasë u bodhëm kështu? Kush mëre? Ona? Qysh kush? Unë e ti në këtu, tjetër s'ka këtu. Ja valla, këshyr ti mos e ki hupën udhën, edhe atij djalit tan Agronit, i shkojke mirë puna me drut. Edhe? Edhe, shkon një moj mëre? Që? E i shkon, valla. I shkon shumë mirë eni i drunve, se baba ja ka mësu këtë zanat. Vallahi, ka pe shoh, sot krejt ka kish çu peshë, krejt në krah t'majt ka kish çue. Apo, a? Mm Jo që besa na për ditë që më krejt në krah t'djathtë. Ama ti tu çu në krah t'majt. E ruju se ka me të ardhë koha në pesë sabahit ki me çu veç në krah t'djathtë. Po e të shko ndreqma një kafe edhe mos më zgat muhabet shumë. Që e ki djalin jashtë, edhe grun e ki mrena, le ta pjek ajo kafën me drut e djalit tanë, ka dal, ka dal. Po, e shofmi ma vonë se me çfarë druni pe pjekmi kafën, Edhe qysh po na del kafja. E mrena. E mrena! E mrena se fotografia blurry po më del. No, na paske thirra? Po, valla, ju thirra, be djem. Ju thirra se boll ma. Nuk shkon qështu. Bash për qata, ju thirra, mi bo do llafe. Do muhabete. Pse oj non, shka paska ndodhë? Me babën naj sen a? Jo, pësh. Jo me babën. Po me grun tane. Pse çka i ka ndodhë Fllonzës? Po nuk e din vlla. Po jo dhe, s'ki qysh me dit. Fllonza, u shku te baba i vet. Hiç pa të kallzu ty. Qysh more, Fllonza jem ka shku te baba vet, a? Po vëlla vëlla. Shna shte se do të me këshyrë me ta gjetë në një tjetër. Pasha zotin more vlla, Fllonzën nuk e ndroj me kurgja. Bilëm tash ku me shku te baba vet me Oh, morë.